bëra një hyrje të shkurtër, megjithatë jeni në dieni pa dyshim të kësaj ngjarje, ndoshta dhe më shumë të tepër se ne gazetarët, duke parë nga një tjetër këndvështrim gjithçka ka ndodhur, sepse janë hedhur akuza për policinë e shtetit, për drejtësinë, qoftë edhe për politikën, nga të afërm të viktimës. Kjo është një ngjarje, është një krim shtetëror. Si e keni parë ju deri më tani, me gjitha këto të dhëna që janë bërë publike? Shiko, unë për dieni të opinionit publik kam shërbyer drejtor policie në Korçë dhe shumë nga oficerët e drejtorisë policisë Korçës i njoh, të cilët janë pjesë e mirë, tyre janë oficer me integritet shumë të lartë, profesionist, dhe madje personat, oficerat të cilët kanë marrë pjesë nga drejtoria e policisë për post veprimeve të para të komisariatit, janë angazhuar oficerët më serioz dhe më profesional që ka patur drejtoria e policisë Korçës. Por kjo ngjarje ka tre medalje, dy ka medalje të zeza dhe një ka medalje të bardhë. Që janë? Spari është një vrasje, që është medalje e zezë, është një vrasje në mes të qytetit, një vrasje pa motiv, një vrasje që nuk buron nga asnjë shkak, por thjesht nga personaliteti i autorit veprës penale, i cili duhet studiuar nga policia se si mund të rra në mes qytetit dhe ta masakroj deri në vdekjen në shesh. Kjo është ngjarje e rëndë për cilën duhet të shqetësohet shteti, duhet hetohet. Duhet hetohet hollësisht. Kjo është ana më e zezë për të cilën ne na ngelet të shprehim gushëllimet më të sinqerta familjes dhe të afërm, sepse një qytetar në punën e tij, në biznesin e tij nuk meriton të vritet në atë mënyrë. Si në vendet e botës së tretë që vriten me gur. Po. Masakrohen me gur. Po Gradeci ka dëshmuar nivelin më të lartë të kriminalitetit në këtë rast, ta vrasësh tjetrin mes qytetit me gur. Në një qytet që nuk ka shumë kriminalitet, pak të nuk raportohen të tilla. Jo, po Gradeci ka tash pra krimin në familje, edhe po Gradeci edhe Korça, nëse ju kujtohet një vrasje një fëmije që kemi zbuluar disa vite, po mos shpërndami. Ana e bardh është që policia e shtetit për posë ndonjë anomalie në veprimet e para të komisariatit që janë të pajustifikueshme, ashtu siç është e pajustifikueshme edhe mbajtja në mbikëqyrje e këtij personi të rrezikshëm me tendenca të tilla, nëse do të provohen. Por gjithsesi kjo kërkon që ti referohemi hetimit. Pjesa tjetër e veprimeve të policisë së shtetit vlen për të përgëzuar sepse në një kohë rekord është zbardhur dinamika e ngjarjes, është identifikuar autori dhe është hetuar, janë kryer veprimet e para procedurale dhe është referuar çështja në prokurori për vrasje me dashje. Dhe për këtë jam më si i bindur, pasi kam lexuar komunikatën zyrtare të drejtorisë për policisë së Korçës. Pra, policia e Korçës e ka referuar vrasje me dashje. Po. Dhe kjo nuk ka diskutim fare, sepse unë kam lexuar komunikatën zyrtare të policisë së Korçës. Madje edhe emrat e oficerëve të cilët e kanë hetuar në veprimet e para, por ti mbajmë, po, sepse duhet të mos i ekspozojmë. Mm-hmm. Për të cilët unë kam besim se nuk abuzojnë, pra oficerja nuk abuzon me vendngjarjen, sepse ka një integritet dhe personalitet shumë të lartë. E qartë. Dhe është në dashakeqësinë e disa opinionistëve dhe disa persona që nuk e njohin mirë ngjarjen që hedhin balt mbi policinë e shtetit. Unë personalisht i përgëzoj për veprimet e shpeta, zbardhjen, por me të njëjtën intensitet dhe integritet dhe profesionalizëm me të cilën kam vepruar ndaj autorit, duhet kishtim vepruar edhe ndaj personave që kanë fshehur të vërtetën. Po, që akuzohen për mosfalëzim krimi, po. Jo, sepse ligji penal e detyron qytetarin jo ta fshehë,
por të kontribuoj për parandalimin e pasojës. Pra qytetari ka të drejtë të arrestojë në flagrancë një person të dhunshëm që është duke kryer një krim. Mos ndërhyrja. Pra ne duhet të vazhdojmë ta ndëshkojmë mos ndërhyrjen për parandalimin e fatalitetit. Pra këto katër shtetas të tjerë, të cilët jo vetëm e kanë fshehur, por nuk kanë vepruar për ta parandaluar. Dhe kjo është shumë e rëndë për të cilën jo vetëm policia e shtetit, por prokuria në mënyrë të veçantë duhet të thellohet në hetime për të rritur përgjegjësinë edhe të atyre që nuk kanë vepruar.